U rikthyem në studiu të nderuar shikues, është edhe koha për bisedën e parë, para lajmërova dhe më parë që do flasim pra me studiusin e letërsisë, zotëri Vehbi Miftari, do flasim për librin e tij të fundit, në shtatë të fundit jo për jetë, por të më të riun, bëhet fjalë për letra e identitete. Është ky libri për cilin edhe do të diskutojmë në studio. Përshëndetje, mirë se erdhe, zoti Miftari. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Je mirë se ardhur gjithsesi, vetë titulli të le të kuptosh ndoshta edhe për përmbajtjen. Bëhet fjalë me siguri për identitetin, kur flasim për identitetin është termi shumë i gjerë. A mund të na thuash fillimisht për idenë e studimeve që ke bërë për këtë libër? Nëse siç e thon teori titulli është sinteze përmbajtjes, atëherë keni plotësisht drejtë. Domethënë besoj edhe nga titulli, si thatë ju, është lehtësisht e kuptueshme që libri diskuton për raportet që letrat, përkatësisht letërsia, ka me identitetet. Nuk po flasim këtu në njëjës pra për identitetin nacional, edhe pse ai është thelbi, do të thashim, i studimit, por nga që në këtë libër ne diskutojmë kryesisht me teoritë për konformimin, por i shohim mbi një objekt, letërsinë e hershme shqipe, ose ata që ne quajmë letërsia e vjetër shqipe, kur flasim për më tepër identitete, të cilat janë të pashtresuara plotësisht, kjo ka qenë edhe arsyeja pse flasim në shumës për identitete dhe jo për identitet. Doja të ndalem, ndoshta me pasë do të vazhdosh aty dhe ku ke mbetur, të ndalemi pak tek studiusit të cilët ju edhe i keni hulumtuar, se i keni pa punën e tyre, ndoshta edhe se si e kam paraqitur identitetin. Tani pak a shumë kam lexuar gjithçka që ka qenë e mundur dhe që natyrisht mbi një përzgjedhje të theksuar të autorëve dhe të literaturës që rreket të çmtoi raportet ose teoritë mbi konformimin para së gjithash. Kam lexuar sigurisht autorët përfaqësues të katër rrymave ose teorive kryesore le të themi të konformimit, por nga që unë kam dashur që këto raporte t'i shoh, siç e tham, të aplikuara mbi një model që është letërsia shqipe. Kryesisht jam dalur te etnosimbolistët me përfaqësuesin themelor të tyre Anthony Smithin, për shkak se raportet ose teoria e tij përgjithsisht e etnosimbolistëve përkon me konceptin ton për shtresim kulturash, të cilat shërbejnë si një lloj premise për idetë më vonshme që mund të artikulohen pastaj qoftë në letërsi, qoftë në arte përgjithsisht. Dhe mirë po raportet që unë kam hetuar nuk është vetëm i njanshëm, pra nga teoritë në letërsi ose të aplikuara në letërsi, por kam dashur që të studioj edhe kahun e kundërt, pra të shohim se si letërsia mund të shërbej ideve kombëtare ose ideve kulturore përgjithsisht, si mund të bëhet një substrat ose shtytës e fuqishme e këtyre ideve. Pra raporti që heton libri është i ndërsjell. Po, ndoshta ju çdo mund të jemi të kënaqur ndoshta edhe me të gjitha thënjet apo të hulumtimet që i bëjnë në letërsi, gjithsesi ajo ka ndikim edhe në jetën tonë të përditshme edhe në identitetin siç ju e keni paraqitur. Do doja të di sa kohë të ka marrë për ta bërë një shkrim, një libër të tillë. Po, nëse flasim kohësisht, janë afërsisht 3 vite, domethënë 3 vjetet e fundit unë krahas detyrimeve tjera, natyrisht punës dhe leximeve, qoftë të letërsisë artistike, qoftë të studimeve të tjera për letërsinë ose për filozofinë, estetikën e të tjera. Punën kryesore kam bërë pra në këtë kërkim. Ky ka qenë projekti im themelor, do të thosha, i 3 viteve të fundit, dhe natyrisht jam shumë i lumtur që tashmë është kurorzuar me një libër i cili shpresoj shumë do të shërbejë jo vetëm studentëve, studiuesve të letërsisë, por po kështu edhe atyre të cilët do të studiojnë ose merren me sociologjinë e kulturës, me religionet, me identitetet, pra kap disa fusha në cilat provon që ti trajtoj këto raporte që i theksuam, dhe mendoj se është
përqapje për të parë letërsinë shqipe edhe nga një dimensioneria e interdisciplinaritetit ose i lidhjes me fushat e tjera, si që është filozofia, kultura, sociologjia e tjera. Po. Të flasim pak, e keni thënë edhe ju në rrjetet sociale, do të thotë që ka qenë edhe e keni sqaruar në fakt ndikimin e letërsisë së vjetër shqipe që ka pasur në krijimin e përkatësive. Për shembull në atë asaj gjuhësore, kombëtare, kulturore, historike dhe të tjera. Mund të na shpjegosh pak më shumë në lidhje me këtë? Po, nëse flasim përmbajtjesisht, pra në atë që libri parashtron, fillimisht unë kam diskutuar me, siç e tham, me teoritë themelore mbi konformimin, po me teoritë kulturore dhe mbi shoqërinë përgjithsisht. Pastaj këto raporte kemi provuar që t'i shohim të aplikuara mbi letërsinë e vjetër shqipe dhe këtu janë studiuar kryesisht humanistët dhe filobiblistët. Për humanistët si model kemi marrë Barletin, historinë e Skënderbeut, që është vepra themelore dhe nismëtare, do të thashim, e letrave shqipe, sado që është libër i shkruar në gjuhën latine, pra nëse flasim për etnosimbolet dhe themi se gjuha është simboli themelor identitar, historia e Skënderbeut nuk është përfaq këtë, por është përfaq në kuptimin tjetër atë të subjektit. Pastaj lidhja me letërsinë është e fuqishme për shkak se në kuptimin e zhanrit vetë Barleti thoshte se po shkruante histori, por nëse shohim atë, ai shkruan kryesisht histori të rrëfyer, pra rrëfimet ose kujtimet e bashkëkohanikëve të Skënderbeut ose të njerëzve të cilët e kanë mbartur këtë rrëfim njëri pas tjetrit, që do të thotë se historia e Skënderbeut nuk është libër i cili mbështetet mbi kronikat e kohës, mbi dokumentet themeltare të kohës, por është kryesisht histori narrative, do të thashim. Dhe ky është mbase dimensioni themelor që diskuton libri, mënyrën se si kujtesa e njerëzve e rrëfyer, pra që është zhanër më tepër letrar ose që prek format letrare dhe jo ato historike, shndërrohet në kujtesë dhe se si kjo kujtesë pastaj bartet si histori tek lexuesit në një tekst të shkruar që është historia e Skënderbeut. Filobiblistët, pastaj Buzuku, Budi e Bogdani para së gjithash, janë autorë të mirëfillt të letërsisë shqipe në kuptimin që ata shkruajnë libër në gjuhën shqipe, por për ndryshim nga humanistët ose nga Barleti, ata e humbin subjektin. Nëse subjekti i historisë së Skënderbeut është shqiptar, dhe thëshëm, subjekti i autorëve të mëvonshëm nuk është i tillë, pra ata kryesisht ndërlidhen me tematika të tjera që janë kulturore dhe religjioze. Dhe pastaj, nga që ne e njohim kujtesën si premisë mbi cilën ndërtohen ose zhvillohen idetë kulturore, tek ta autor duhet thënë se kjo lloj premise bartet si e trashëguar nga njëri tjetri dhe i shërben ambientit kulturor para së gjithash. Pra, ata janë autorë të cilët reken që identitetin e tyre, qoftë ai kulturor, etnik, religjios, ta jetësojnë në një ambient të caktuar që është ambienti tyre kulturor dhe ose religjios dhe kësaj ta kultivojnë ndjenjen e përbashkësisë ose atë që Max Weberi e quajtur Zusammenhörigkeitsgefühl, që i bie, nëse e shqipërojmë, një lloj ndjenje e përbashkësisë. Pra, si antarët e një bashkësie të veçantë, qofshin ata antarë të bashkësive religjioze apo kulturore, besojnë në disa gjëra të përbashkëta dhe se si këto gjëra pastaj shndrohen në një simbolik të veçantë, e cila e shtyn zhvillimin qoftë të ideve, qoftë të formave letrare të tjera, varësisht se për çfarë flasim. Ndoshta kur flasim këtu për religionin dhe kulturën dhe identitetin, unë besoj që do na hyjë shumë në punë se është këto terma i ngatrojmë shumicën e rasteve me njëra tjetrën dhe këtu ndoshta mund të jetë edhe konflikti më i madh që bëhet në shoqërinë tonë. Cili është mendimi juaj për këtë? Tani përgjithsisht kur flasim për identitetet, ne jemi në një terren të ngatruar, nga që flasim nuk mund të flasim për një identitet të veçantë. Nëse marrim edhe individin, ne vazhdimisht duhet të trajtojmë disa identitete që janë pjesë e tij. Kështu që vetvetijo ne nuk mund ta përcaktojmë qartë një identitet qoftë individual, qoftë kolektiv, por flasim për disa paradigma të cilat janë besueshme dhe trashëgueshme dhe në cilat ne besojmë ose të cilat i përjetojmë si identitet tonë, më falni. Kështu që
nëse edhe unë po përmend këto identitetin religios si substancë të kërkimeve bogdaniane ta zëm, po flasim gjithmonë për një paradigmë të caktuar kulturore, cila nga pikëvështrimi ynë është kryesisht i aplikuar pastaj në tekstet e Bogdanit dhe në tekstet e autorëve të tjerë. Po. A do të presim edhe diçka tjetër të ngjashme nga ju me që bëhet fjalë kur flasim për studimet, ulëmtimet, çdo herë studiuesit thonë që shumë pak po bëhen, shumë pak literaturë shqipe, shumë pak të tilla. Do thotë njëri prej titujve që tashmë kemi në duar do t'i shërbej thatë edhe ju gjeneratës së re, por nevoja besoj që është edhe më e madhe. Tani libri është pjesë e një projekti më të gjerë. Unë nëse kam ulëmtuar këto 3 vjet që të kuptoj mirë teoritë, paradigmat për sa takon identiteteve, para së gjithash atyre kulturore, por edhe identiteteve të tjera deri te identiteti nacional. Dhe e kam aplikuar këtë, ose e kam parë këtë të aplikuar mbi letërsinë e vjetër shqipe. Vetvetiju, kurreshtja do ta shtynte secilin që të vazhdonte me kërkime të tilla me autorë të tjerë, sidomos me autorët romantik, kur edhe këto ide për cilat po flasim ne vime formsohen ose marrin formë të veçantë në përcaktim ose në kërkim të vërmësimit të identitetit para së gjithashtë nacional. Më vonë, mbase nëse do ta kemi shëndetin edhe mundësinë, sigurisht këto raporte do të shihen edhe të autorët e pjesës parë të shekullit 20, pra para së gjithashtë autorët e viteve 20-30, sepse aty ne themi që synimet e romantikëve realizohen në platforma konkrete, madje edhe në letërsi kemi teori të veçanta ose studiues të veçantë të cilët kërkojnë letërsi të frymës nacionale, i tillë ta zëm është Kris Maloki. Kështu që duke qenë se atë periudhë unë e kam studiuar natyrisht nga një pikëshikim tjetër më herët në tezën time të doktoraturës, besoj që ai do të ishte hapi i tretë në këtë ide ose në këtë projekt. Fundja vetëm kështu do të arrihet që të përmbyllet ky projekt. Çfarë kemi ne sot, ose çfarë keni ju sot në duar është një hap i parë, një pjesë e parë, një projekt më gjerë. Uroj të kemi edhe shumë projekte të tilla. Faleminderit shumë që ishe pjesë e jona dhe e di që koha shumë e shkurtër për ta përmbledhur gjithë studimin tënd, por uroj që të kemi edhe raste të tjera. Faleminderit shumë që po jepni mundësi diskutimeve për librin, për kulturën. Kjo është gjithsesi vlerë e televizionit tuaj dhe juja. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe një herë.